Shpemi djena, qohuni, qohuni se ka ardhur data. Do paguajmë dritat. O, erda, o, sa qef që do paguajmë dritat. Kisha haru. Hajde një djena, pak më shpejt. Jepini se do paguajmë dritat. Ja qifsha motrën më në pithë. Po, ka madvonesa. Ja qifsha rote. Po, në më dëgjo. Unë jam zoti që po të flasë. Do dënohesh, Fone. Je njëri për së frapë, si Fone. Merësh me fashateme. E piqke sëmës. Dhe u qanë karin të tjerëve. Po, Fone, të kam parë. Do më hash. Qa? Okër! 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 Kër! O kërri! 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 Kër! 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 Kërri! Kër! Kër! Kërri! Kërri! Ju hift! Ju hift! Ju hift! Ju hift! Olha, hele, é que é pra assustar a tia Hansum Chakis me goiar pro chulé. Então, e a tia Fernanda está fixando a bente e a plaça foca. Vai, carinha, meu povo. É por tu ver se com a carne goi. Olha só, ele tinha chico e a tua altitude. Olha só se movia tu por branda, arma por zed, mas. Olha, é como fixo, dorme, minha. Kappa telebingon, kappa telebingon, telebingon, ui, kappa telebingon, telebingon, kappa telengilve, kappa telebingon. Babi, kush është ai? Një pallkarish. Po babale, ore si e bëja të stilin me kokti? Ka, këtë? Sa i babale. I mamë. Tako, e di kush më mori djenë darke në telefon? Lola, ajo që ke fiksim ti. Lola, ishte Lola me ty, more. Më tha haj nga shpia, se kam nevoj për ndim. Të ndim e deshte ajo. Ishte blokuar lavamani. Një hapi lalli ashtë blokoj gjithë tubat. Dhe më tjeni mutit, unë e desha për nusja, do martohesha. Po e ka rotkari, unë ta bëra gati. Kurve mutit, jo atë këtë shkërdat. Ta bëra gati, rej. Ota që ku janë ato votime, se më duke të kanë tasme në burazeri të të ditë. Qa thua, edhe pra votimeve? Pra ne po bëjnë si kur pa regulloj rrugëta? Bëtjerë dhe mutit, ta vaskan gjithmon ta, ta dhe me ne, shkërdatër. E kuptove, e ull kokën e ngre kokën, e ull kokën e ngre kokën. Fillon a vash, pas taj pak më shpejt. Ja, provoj e ti, gati, 1, 2, 3, hop, hop, kështu bëjnë gojore, bravo. Shpejt, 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 po ti që nge talent. Hop, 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 bravo, bravo, më shpejt, më shpejt, më shpejt. Ashtu, bravo. U qa mali ka rostisur kësaj radhe e mor burë. Uj, papar që janë ka. Siko, me kam pirë komplet buzët. Siko, mos merë më nga kyse na qive nënën.